Anton Quni tregon se pret qëndarja e LDK-s me Vjosa Osmanin të ndikoj në rezultatin zgjedhor të kësaj partije. Zonja Vjosa Osmani gëzon autoritet të një pjesë e votuzve të Lidhës Demokratike të Kosovës, edhe nëse qëndrojmë me këto pozita, do të ketë pasoja edhe për Lidhën Demokratike të Kosovës, por urojmë që në ditët në vijim do të gjihet gjuha e përbashkët dhe të gjithë ato që kanë çfarë do arsye që mbajnë do një distancë me Lidhën Demokratike të Kosovës në të armët të gjenë vetën brenda saj. Anton Quni synon qëndrimin në skenën politike në Kosovë, vetë se për këtë i duhet besimi organeve të larta të partisë për kandidim në zgjedhjet e radhës. Po tani nuk varet çdo gjë vetëm nga unë, nga dëshirat, nga vullneti im. Shumë gjëra determinohen edhe nga disponimi i familjes. Unë jam edhe kryetar i degës LDK-s në Prizren, do të thotë me duhet edhe besimi i tyre, po me duhet edhe besimi i autoriteteve më të larta të Lidhës Demokratike të Kosovës. Nëse në gjitha këto adresa ka mendim pozitiv, pse jo që edhe me të armën të jenë pjesë politikës në Kosovë. Unë mendoj që mundë me ende me dhanë kontribut për disa qështë, po sa qështë ato politikat që të angojnë fushën e sigurisë. Anton Quni ishte emruar ministër i mbrojtjes në qeverinë e koalicionit në mes të LDK-s dhe vetëvendosjes, post të cilin e ka mbajtur edhe në qeverinë e udhëhequr nga Abdulla Hoti, të cilin e rëzoi gjykata kushtetuese, pasi e njëjta ishte zgjedhur në mënyrë jo kushtetuese.